أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فرندريم تقنفتم الله تمذريشم صلوات بمحمد صلى الله عليه وسلم mbi shokët e tij, familjen dhe ata që pasojnë me të mirë deri në ditën e Kiametit. Do flasim për njërin prej njerëzve i cili ka qenë i përzgjedhuri i Emirul Mu'minin Umar ibn Khattab. Quhet Haram ibn Hayyan, mësuesi Hasan al-Basriut. Ka qenë prej Basras, prej fisëve arabe të njohura, ibadetçi, zahid, dietar i njohur, njerë i emanetit, njeri përzedhur i Umar ibn Khattabit radiallahu an, prej tabiinve të mdoj, i cili ka mësue të Umar ibn Khattabi dhe ka mësue të Uthman ibn Affani dhe ka transmitue nga aj hadithe Hasan al-Basriu radiallahu an, wa kana amilan ala Umar, dhe ka qenë prej punëtorve të Umar ibn Khattabit të ngat. A dijeni vëzër se khalifja i musliman dhe Umar ibn Khattabi Allahu në rinjallët më ata radiallahu an, wardhah. O Lazar, ai kur ka zgjedhë ndonjërin prej muslimanëve, ai kur ka zgjedhë ndonjërin prej muslimanëve, jo me lupë, me mikroskop e ka zgjedhë. E ka ditë mirë kanë ta zgjedhë prej muslimanëve. Andaj O Lazar, khilafeti i Umar ibn Khattabit ka qenë i fuqishëm. Dhe muslimanët kanë qenë të fuqishëm. Muslimanët kanë qenë të fuqishëm ato ditë kur kanë pas njerëz i besnik. Ato ditë kur kanë pas njerëz i besnik të cilët kur e kanë marrë një detyrë, një vazife me krye, e kanë kryer vëllazër ashtu sikur që e ka kërkuar muslimani, ashtu sikur që e ka kërkuar komandanti i muslimanëve. Sikur që në kohën e sotit ndajojmë edhe shohim njerëz të cilëve kur ju thuhet bani një punë, ai e bën. Mi po e bën sikur që ia merr mendja. E kryen atë punë, por e kryen atë punë sikur që ia merr mendja. Apo Islami edhe sendet edhe zanatët, edhe udhëhecia, edhe politika, edhe gjihadi, edhe tjerat, vëllazër, nuk janë sikur ne marrin mendja neve. Nuk janë pikat e ijtihadit, po bëjna ijtihad. Vëllazër, dur mirë, po shnosh, po tjetrën. Po janë çështje të cilat duhet të studiohen, duhet të mlidhen argumente, prandaj edhe për zgjedh një person i cili është besnik i muslimanëve, Umar ibn Khattabi e ka studiuar person. Andaj edhe kanë ra prej syve të Umar ibn Khattabit ato njerëzit të cilët vetëm i kanë pa musliman duke u falë në xhami, apo ajo që konsiderohet në kohën tonë vetëm është me mjekër dhe me kapuç, edhe i thot vetë selefi dhe ka shkurtu pantallonat ai person, edhe e zojmë se kjo është mashallah prej vllaznive tonë musliman. Alhamdulillah, prej vllaznive tonë musliman është. Mi po për të kryer punë të muslimanëve e duhet disa pikë pyetje të mëdha me a bëu atij, sikur që i ka thonë njëri prej muslimanëve Umar ibn Khattabi, e një filonin ka thonë e një, ka thonë prej nga e një. Për një gjami, ka thonë, e kipa vetëm duke ra në sejze, duke ungrit për sejzes, e duke ra në rëku, a vetëm me qkaq e ki gjiku se është i mirë, nuk gjikot me qkaq. Nuk gjikot me qkaq, vëllëzër. Sikur na, që në shumicin e rasteve, jena filestar në islam, jena filestar në udhëzim, edhe kështu me radhë, i marri mësindet në këtë mënyrë, andaj, kur kanë folë djetat islam për këtë burë të madhë, Haram ibn Hayyan, kanë thonë, thikatun lehu fadlun wa ibade, kanë thonë djetat islam, është i besushëm, i badëqi, dhe ka qenë ndihmëtar i khalifeve të muslimanve, dhe ka qenë komandant në shumë prej luftrave dhe qlirimeve që i kanë bërë musliman në Persi, në shumë prej luftave që i kanë bërë në Irak dhe në Persi dhe në Iranin e sotshëm, ka qenë prej komandantëve të zgjedhur të Umar ibn Khattabit dhe të khalifës së muslimanve Uthman ibn Affanit. Për ndryshe njihet njëri prej 8 zahidave më të njohur të kohës së tabiinëve. Për ndryshe njihet prej njerëzve që nuk kanë lakmu në dunja, andaj edhe pas ka qenë kashiltar i Umar ibn Khattabit radiallahu an. Thuat për emrin Haram, i është dhënë ky emër nga se ka mbetë në barkun e nanës vetë më shumë se 9 muaj. Por kjo është një çështje e çuditshme dhe nuk ka transmetim sigurt. Haram është plak, kështu e kanë gjetë emrin, ka mbetë në barkun e nanës vetë thuat 2 vjet. Allahu din për këtë ngjarje. Khaufuhu wa khashyatuhu, ka qenë prej njerëzve me dresën e veti për frigën që ka pas prej Allahu subhanahu wa ta'ala. E si mësë me qenë ki njeri cili i ka frigë Allahu gjellala, kur aj ka, i ka shëqëruhe sahabët e pe amerit sallallahu aleyhi wa sallem. Sa që
Lezër, tek sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë mësu këto fen live, direkt. Kanë shku, kanë fjetë me sahabët, kanë nejtë në shtëpit e sahabëve. Është shëshërua me shokun e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam Hamama, i cili ka falë namaznate, dhe prej atij ka mësu këtë edep të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me njoftë Allahu gjatë natës. Thot, jam ngrit gjatë natës dhe kum dëgjua shokun e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam duke bërë dua dhe duke qajtë. Dhe duke e lutë Allahu subhanahu wa ta'ala Hamama, duke i drejtuar Allahu subhanahu wa ta'ala që ta mbron nga zjarmi i xhehenemit. Kur e përfundoi namazin, thot Haram e pyeta Hamaman, thot pse je duke qajt? Ka thon shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, jam duke qajt, frigohem nga ringjallja në dhorr kur të dal para Allahut. Fa takhruju man fiha, dhe të dalin të gjithë njerëzit nga dhori. فتتناثر نجوم السماء اذا تتشبرنداهن ايت اتشيفه فابكاني ذلك كيوم تشي متشايت وكان يصطحبان احيانا ذا ايشين شوك تنغشت كي صحابي ذا كي تابعين والله نو كان شيكو اتا سي اون يام صحابي كي اش تابعين يا شيكو يا شفرو زباشكو ذا شبش هر شكويشن شكويشن نا فينده كوش ند زيارمي apo tek farkatari. Shkojshin dhe shikonin zjarmin dhe kujtëshin zjarmin e xhehenemit, edhe u kthenin me shtëpinë e vet duke e lexuar njëri tjetrit fjalët e Allahut subhanahu wa taala, duke e këshilluar njëri tjetrin sikur që e lexonin fjalën e Allahut xhalla wala. Afa amina ahlul qura an yatihum ba'suna bayatan wa hum na'imun, au sigurun banorët e qyteteve të mëhershme, an yatihum, që të vinë dënimi i jonë bejatën wa hum na'imun, gjatë natës ndërsa ata janë duke fjetë. Po ashtu ka thonë Hasan el Basriu radiallahu an se Haram ibn Hayyan është taku me njërin për shokve të vetë Abdullah ibn Amir një ditë, dhe gjatë rrugës duke shku në haqë, duke shku në haqë, i ka mprek gjethet kur kanë qenë në deve, e i ka thonë shukët vetë Amirit Haremi, i ka thonë, o Amir, a kishe pas dëshirë me qenë gjeth që të hanë devja e qëtë jashtë? Thotë, vëllohi, jo, në kam shpresë të Allah. Ka thonë, vëllohi, unë kishe pas dëshirë me kanë një gjeth që më hanë devja dhe la li wa la alije. Asë për mu, asë kundra mu. Dhe kjo ka qenë prej fjalëve të selefit e vëllëzër që i kam pas frigë Allahu subhanahu wa ta'ala shpesher nga friga Allahu jalla wa ala, dhe kur kanë arritë në këtë kulminacion të frigës Allahu jalla wa ala, i kanë thonë këto fjalë, sikur që i ka thonë këto fjalë Abu Bekri edhe Omer ibn Khattabi radiallahu anhuma. Prej sendeve interesante që ka qenë në kohën e Haremit dhe që i ka bo kitabiini njohur, kër ishte në Basra, thot Hasan el Basri, dil të jashtë në një vend të lartë gjatë natës dhe bërtiste me zatë të lartë, ju thoshte njerëzve gjatë natës, ajibtu min al-jannati kayfa nama talibuha, çuditem me xhenetin si ndalen njerzit nuk e lipin, wa ajibtu min an-nari kayfa nama haribuha, ela çuditem me zjarmin e xhehenemit si ndalen njerzit nuk ikin nga xhehenemi. Dhe u lexon te çat fjalet Allahu subhanahu wa taala. Kjo ka qen sunnet e Haram ibn Hayyanit, kitabiu te madh i cili i ka shëllon te vazhdimsi njerzit. Dhe ja rasisht o vëllazër përmendëm se ka qen prej njerëzve të afërt të Omar ibn Khattabit radiallahu an. Po ashtu ka thonë, ma atharat dunja ala l'akhira hakimun, njeri i urt nuk jep për parësi kur njëherë dunjas për ahiretit. Njeri i menqur që Allah i ka dhënë mendje, asë njëherë nuk jep për parësi se endeve dunjas për ahiretit. Pra vëllezër, nëse dëshirojmë me kam prej njerëzve të urt hukema që Allah i ka lavdrua, ju të l'hikmet e menjesha, Allah i apë urësien kujdo për njerëzve, atëherë mos i apin për pasi jetës saj bote. Allahu subhanahu wa ta'ala në shumë raste na jep me zgjedh, a do të shkojmë kasendit e dunjas, a do të shkojmë kasendit e botës jetër. Wallahi pravoje, jep i rëndësi sendeve të botës jetër, Allahu do të bënë për njerëzve të urt dhe do të dish me i vendos sendet në vendin e vetë. Kam hasë vëllëzër në vëllëzër musliman të cilët vujnë nga ajo se nuk i dinë senet para kohës, apo nuk i marrin vesh njerëzit, apo janë naiv dhe hojnë vetën, dhe shumë normal me hongur vetën.
njeriu, a e dini kush është naiv, vëllazër? A e dini kush është naiv? Dhe kush i frin kosët? Dhe kush djegat shpesh? Është a njeri cili nuk din me vendosë në sendet verin e vetë. Hakim, i urt, i menqur, është a njeri i cili gjdoher i e përparsi ahiretit, a vallahi nëse i japim përparsi botës tjetër, ki me dit me zjedh komandantin tanë. Ki me dit me zjedh qështjen tane. Ki me dit me zjedh parën e vërtet. Ki me dit me zjedh rrugën e drejt. Ki me dit me kanë në palën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allah në mënsofnë. Ki me dit me kanë në vendin e duhur. Nuk ka lidhja i ullzum prej 79-tës, a 89-tës, a 99-tës. Por nëse ki frikë Allahut, edhe i e përparësi botës tjetër, jo kësaj, nëse i peshojmë sendet me këtë peshore të vërtet, atër me të vërtet, Allahu do të në nderon neve duke i kuptu sendet, a ka njerëzit tjerë vëllëzër që në shumicën e rasteve sunimarive sendet. Në shumicën e rasteve e humbin rrugën në oborin e vetë, si kur që ua ka humb Allahu rrugën benu Izraelve në një teritor sa Gazibaba dhe Serova 40 vite. Një teritor shumë të vogël, 40 vite në Palestinë e kanë humb rrugën benu Izraelit, kur ata njerëzi si kanë dhënë për parësi botës tjetër për botës kësaj. Kësaj bote. Andaj ka thonë, wala asallahu karimun, dhe njëri u ndershëm, si bën gjuna Allahut. Njëri u ndershëm, nuk i bën gjuna Allahut, subhanahu wa ta'ala, dhe ka thonë, sahibul kelam, pronari i fjalëve, pra njëri u, para se me folë, du të mendon, thot. Dhe nëse nuk flet, nuk folë si duhet njëri u, Allahu në ditën e gjykimit do ta merr këtë person dhe do t'i jap llogari për ata. Dhe nëse fol më shumë se sa duhet, ky person është gjynaçar. Andaj, nëse dëshironi me ditë ku është Zoti dhe kjo varet në fjalët e njerëzit. Kur njeriu mundot më mat fjalët, kjo atëherë e bën njeriu prej zahideve dhe ibadetive të mirë. Po ashtu, do të përmendim ata se Umar ibn Khattabi radiallahu an e pas ka zgjedh të afërt Haram ibn Hayyanin radiallahu an, dhe kjo nuk ka qenë për ndonjë sebeb o vëllezër, vetëm se Umar ibn Khattabi ka pa vendosmëri të këtij person. Umar ibn Khattabi ka pa kryerje të veprave të muslimanëve që ka qenë emaneti më i madh i muslimanit në atë kohë, kur të ipot një punë apo të jesh në punës i muslimanëve, kjo është një nder i madh o vëllezër. Kur ta kish një punë e cila është publike e muslimanëve, punë publike, jo punë private. Punë shteti të muslimanëve. Nëse e merr e kryen. Më mirë se mendon vet halifja, atëherë në këtë mënyrë i ka zgjedhur Umar ibn Khattabi. Andaj Haram ibn Hayyan of Dazar, pas ka qenë prej njerëve të zgjedhur dhe këshilltari Umar ibn Khattabit, dhe në veçanti gjatë sirës ku të lexojmë Umar ibn Khattabin, duhet me pas parasysh nëse dëshirojmë me pas sukses në jetë, të shohim pse Umar ibn Khattabi pas ka zgjedhur këtë person. Do të shohim një dinxharje mbrapa, pse Umar ibn Khattabi pas ka zgjedhur. Nga se nuk i ka lanë ushtarët e muslimanëve të trillojnë arsye. I ka bënë njerëzit serioz. Kur kanë luftuar rrugën e Allahut subhanahu wa taala ato njerëz vëllazër. Atë sukses të madh që kanë bërë, e kanë bërë për shkak disiplinës. Sot njerëzit e vëllazër për sport, për hobi, për sendet dunjas, shohim, do më thonë, janë njerëzit disiplinum. Ka njerëzit që e presin handën, për shumë, 9 orë me fotografue, 10 orë, 20 orë, e pret me fotografue. Disiplina është ajo. Ndarët në një vend e do me fotografue. Para me ndoni vëllezër ato sahabe, ato tabiin, ato musliman të më të mdhoj, që ne kanë përcjell islamin neve, dhe kanë qenë ai burimi dhe fuqia dhe efekti i islamit. Aja që i kanë dhënë fuqi dhe e kanë shtyje fuqinë e islamit deri në të Troje dhe këto vende edhe më larg bile, kanë qenë njerëz shumë serios. Andaj Umar ibn Khattabi, sikur që ka qenë edhe vet i tillë, ka shikuar te Haremi, edhe pse nuk ka qenë musliman shumë i njohur, edhe pse nuk ka qenë prej ndonjë familje shumë të njohshme dhe të ndershme, e pas ka gjithë e zgjedh Haremin prej muslimanëve i cili do të i përfaqëson muslimant në shumë prej luftave, dhe e pas ka zgjedh të jetë zotri i kuajve të muslimanve, i ka rujt kuajt të muslimanve. Dini vëllezër se ajo që ka asë sot tenku apo topat edhe kështu më radhë në luft, në atë kohë kanë qenë kuajt. Në atë kohë kanë qenë kuajt. Andaj dhe ka ditë mi zedh, Haremi ka qenë prej
njerëzve që i ka njoft kuajt dhe emiri besimtarve Omer ibn Khattabi në kohën e vet e pas ka bërë përgjets të kuajve të muslimanëve. I ka ujt kuajt të muslimanëve, ka ditë mu a dhonë ushqimin e duhur në kohën e duhur që musliman gjatë luftave të kenë kuajt e mirë që të luftojnë rrugën e Allahut subhanahu wa taala duke zbatuar fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se khairi do të mbet mirësia në ballin e kuajve ila yawmil qiyamah deri ditën e gjykimit. Duke aludu këtu për jihadin rrugt Allahut sallallahu alaihi wasallam. Haram ibn Hayyan of Lazar kur është ban nga emirul mu'minin Amr ibn Khattab emir i kuajve udhëhec i këtij sektori të madh të muslimanëve për luftë kanë ardhë fisi i vetë mja bo për hajrë. Kanë ardhë fisi i vetë mja bo për hajrë. Mirë po përmendem se Haram ibn Hayyan of Lazar, ki hoxh i madhë, ki komandant i madhë i muslimanve, këtë ndërë të madhë që e ka arrit për shak njeteve të larta. Ka pas njetë të madhë. Ka pas njetin e madhë. Edhe kanë rujt njetin këto. I kanë kultivu njetet. Andaj kur ka ardhë popullu i vetë, që ka bohe? E ka bohe një hile për me, mos me pasri ja. Kanë ardhë mja bo për hajrë dhe me lavdruhe. Me qenë njëri afër të Omer ibn Khattabit, këshilltari Omer ibn Khattabit, me konë emir i këti sektorit të madhë të luftës, kështë punë e madhe. Kanë ardhë populli vetë mja bë për hajrë, i ka thonë ushtarëve të vetë, ndezë një zemë të madhë. Ndezë një zemë të madhë, tymë, të madhë. Edhe kanë ardhë populli vetë, ki është afru të zemërmi. I kanë thonë, o Hayyan, o Haram ibn Hayyan për hajrë, se të kanë bëha khalife i muslimanve, u dhecë i këti sektorit të madhe kështu, ta mani ka pranuar të selamin edhe, nuk është afru, ka thonë, po afrau një, e janë i afër, ka thonë, smujna mu afru për timit, ka thonë, smujna mu afru për timit, vetëm e vetëm vëzër të luftoj e rian, edhe atë unin e vetë, edhe jo që njëri u shpesh her krenot edhe gëzot dhe i vjen prej anës e karimit, shpesh her në një moment kur të lavdron dikush, apo e kindo një ndera, apo bash imam, apo u dhecë edhe kështu më radhë, bëjnë aplauza njerëzit, thënë bravo, thënë mashallah, dhe kështu më radh, e kanë luftu këtë qështje. E kanë ndesë zjarëmin, e vetëm që mos t'ja bëjnë për hajrë fisi i vetë. Andaj Omer ibn Khattabi i vëllezër, që si lloj njerëzi ka pas afër. Njerëzit të cilët janë mundu më konë vetë, kur janë, më të mirë se kur janë publik, si kur që ka qenë vetë Omer ibn Khattabi. Njerëzit të cilët janë mundu më konë më të mirë në vetëmi se në publik. Andaj vëllezër, një ditë për ditëve i ka ndodhë, si kur që ndodhë që njerëzit të cilët punojnë në rrugën e Allahut mu nërvëzua vëllezër. Njerëz që punojnë në rrugën e Allahut nërvëzohen. Ata njerëz të cilët janë publik vetëm shikojnë ato s'nërvëzohen kur. Edhe s'kam pse nërvëzohen ata. Mi po njerëz të cilët punojnë sikur që ka qenë Haram ibn Hayyan vëllezër, është nërvëzue me ushtart dhe ka pas përgjegjësi të madhe. Prandaj ju ka thonë një ditë për ditëve shokëve për rreth, la jazakumullahu khairan ma nasahtumuni hina qult. Kur ka bërë rezil njëri prej ushtarëve të vet, i ka thonë Allahu mos të shpërbleft ju me të mira. Jo Allah i shpërbleft, Allahu mos ju shpërbleft. Ma nasahtumuni, nuk më dhët nasihat, nuk më këshilut, hine kult, wala kefeftumuni, an gadhabi, as nuk më ndalët kuru nërvozova, wallahi la alu lakum amala, pasha Allahu mos marrë ndonjë punë të muslimanve, është betue. Pasha Allahu mos marrë ndonjë punë të muslimanve, thumë kataba ila Umar, pas ta ka shku një letër të Omer ibn Khattabi, ka thonë, ja emir el mu'minin, la taqata li bir ra'ija, o emiri besimtarve, nuk kam fuqi une me muslimant, febbeth ila amelik që ndë një person tjetër në këtë punën tane, une e lash këtë punë. Deri sa, ka ardhë Omer ibn Khattabi dhe e ka lutë. Ka insistu disa herë, nga sa vëllezër, a dini, qëfar ka qenë shpresa ma e madhe Omer ibn Khattabit, kër i ka thonë një dhe i prejtetve sahabeve, të mennu, shpresoni. Njën i ka thonë, ta kemë një shtëpit madhe me ari ta japë në rukët Allah, tjetëri këta, edhe kështu me radhë prej të mirave, ka thonë, mirë po, unë nuk dëshirej kur gjopre, kësa që ka përmendat, kësha pas dëshirë me pas një shtëpit mosht me bura, si kur Eba Ubejde bin Gjerrah, i qëri ka qenë emin i këti besniku i këti umeti. Njerëzi besnik, të cilët tasosin punën, si kur që thot khalifja, si kur që thot islami për një me. Apo i cili kujdeset për jetimat edhe gratë e vejet e muslimanve dhe për krizët e muslimanve ma shumë se vetë prërartë e ati problemi. Kësi dhe i bura shka në kërku muslimant e kështu e konë Haram ibn Hayyan, Allah në rinjallë më ta. Kështu e konë Haram ibn Hayyan, këj musliman i mirë, i përzedhuri, i Omer ibn Khattabit, khalifës e muslimanve, i cili nuk e ka pranu dërheqen e vëllëzër.
Andaj nuk e ka lëshuar Umar ibn al-Khattabi kur një kët person. Po ashtu ka ardhur në një prej luftave që ka bërë Haram ibn Hayyan, ka ardhur ajo se njëri prej shtarëve të vet është mërzit për familjen, normal është kjo, sikur që ka ndodhur në lufta të shumta ky problem me muslimanët, edhe sikur që ndodh shpesh herë kjo, me muslimanët është mërzit për familjen e vet. Mirë po, s'ka dashur mi thon ky ushtar komandantit Haram ibn Hayyanit, s'ka dashur mi thon se e mërzit për familjen, e ka gjetë një arsye tjetër. Mirë po, Haram ibn Hayyan i ka marrë men arsyet, i ka marrë men fytyrat e ushtarëve edhe arsyet, edhe ka lëshuar. Kur është kthye, ka thon erdha o komandant, ka thon pse të lëshova ty, edhe ku ishe ti? Thot u mërzita për shtëpisë edhe shkova. Mi po, i thot Haram ibn Hayyan, mi po unë nuk lëshova tyje për këtë arsye, lëshova për një arsye tjetër. Lëshova për një arsye tjetër dhe ka fillu me bërë rezil para ushtarëve. Ka fillu me bërë rezil nga se ka qenë komandanti muslimanve, i cili i ruan muslimant, dhe ka dashë që ushtria muslimane mos më rrejt kur, nga se rejna o vëzër është ajo vrim e cila ban kërdi në ushtrit muslimane. Rejna, vjedhja, mashtrimet, dalaverat, mosdrejtësia, kur njerëzit nuk janë transparent, kur nuk janë fer, edhe kështu më radh, janë këto probleme të mëdha të ushtrive, janë këto probleme të mëdha të shoqërive muslimane, andaj edhe e ka bërë rezil. Mbrapa ka qenë prej muslimanëve që i zbut zemra shumë, nuk ka dashur mi lëndu muslimant. I ka mbledhur ato shokë për rreth, i ka thonë jazakumullahu min julasai sharrin, ka thonë Allahu ju shpërbleft, mi po jeni njerëzit këçi. Allah ju shpërbleft juve për rreth, ama nuk jeni njerëzit mirë. Të rauni e kuru li e khima e kul, më shihni se e rëndova vëllahun të musliman, wa lem të nëhoni e haden minkum anë dhalik, asë njoni për juve në kum dali. Allahu me khallif rijale su ili zemani su. O Zot, leni njës të këqi për një kohë të keqe. O Zot, leni njës të këqi për një kohë të keqe. Dhe zër, kjo është një problemi musliman në kohën e sotit. Në kohën e sotit na nuk kena pe jamera vëllazër, po? Ka vdek sallallahu aleyhi wasallam. Në kohën tonë nuk kena Abu Bekra dhe Umera, po, pak jenë ato, njerëzit tilë. Në kohën tonë nuk kena njerëzit të cilët gabena, po. Nuk kena njerëzit të cilët e kanë një post, apo. Duhet me këshillu njerëzit të vëllëzër. Nuk duhet me qenë personi, hoxha, udhëheci, odbori, e kujdikush prej njerëzit me emër e me post të muslimant, më i dashur se haku. Për haku duhet me qenë të na më i dashur se aj. Edhe nuk duhet me heshtë asë njëherë. Asë nuk duhet mi u hesht, për duhet mi ndarë ato njerëzi. Si kur që në ka përmen neve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, unsur e haka valimen au madhluma, ndimoj e vlajnë tanë, qoft edhe nëse është zullum qarë, edhe nëse është ishkelur. Kanë thonë ishkelur e dim, si me ndihmue, ama zullum qarin si me ndihmue, e ka përdore. E ka përgoje. I a thë një fjalë, ndalu se keqi je, nuk je mirë, je shqetsue, je nërvozue, e ndalë. Andaj Haram ibn Hayyan vëllazër është nervozuar dhe ka thonë Allahumma khallif rijale su li zamani su, o Zot, këto janë njerëz të këqij, nuk janë njerëz të mirë. Dijeni vëllazër se ndodh kjo, edhe ka ndodhur gjatë historisë, merrni lezën e historinë, ka ndodhur që pashallar të ndryshëm, zëvendësa të ndryshëm, njerëz i përrreth që sipas mua, nuk kush lexon historinë e sheh se janë më të rëndësishëm se udhëhecit. Çka herëm e vëllazër, mua më thon se janë më të rëndësishëm se Omeri. Qysh mund është me thonë, autoritetin e Omerit se ka pas, ama Umar ibn Khattabi ka mrije për mes heremave, Umar ibn Khattabi ka mrije për mes sisiburave, andaj ka hesë për para islami. Në kohën e Aliut, Aliut rëdhen ka qenë si Omeri, ama për rrath i ka pas shijat, për rrath i ka pas rathart, për rrath i ka pas dalavërgjit, për rrath i ka pas njerëzit që shikojnë dyqane, apo? Njerëz që interesojnë dyqane, ama dyqane musliman nuk kanë se ka musliman, o vlezër. Dyqane nuk kanë se ka musliman. Paret, monedha, edhe udhëheci, edhe me qenë në punës, nuk ka sa ka musliman o vlezër. Kjo është keq. Te njetet, është kjo problem. Andaj vlezër, e pas ka përmenë këtë fjalë të vetën, Allahumme, o zëti jem, leni njës të këshi për një kotë keqë. Andaj, vallahi, njerim është, nëse njeri ju për rreth, vetës ka vetëm njerëzit të tilë të cilët i bëjnë aplaus. Dhe në mashallah, bravos, shumë mirë ki folë, maj mirë se ti s'ka. Mirë për atë njërë, e shkatrojnë, e asë gjësojnë, e bëjnë vrimë e zesë, e bëjnë bunarë, e bëjnë pusë atë personë. Andaj lëzër, pas ka pasë cilë i bura, për të cilët kanë thonë djetatë islam, se Haram ibn Hayyan i ka qenë, hezimun bilutë,
ka qenë njëri vendost, ama i but, i këthen zemra. Ka qenë anif mbi rafa, ka qenë i vështir, ama në këtë vështirësin e vetë ka pas butësi, ka pas mëshirë. Në vështirësin e vetë ka pas mëshirë. Ka idin musharika, ka qenë udhëtës, komandant i cili ka qenë zbashku më ushtarë të vetë. Zbashku me ndjenjat e ushtarëve të vetë, mojnë i mena dhe i këta vëllëzër. Zbashku me ndjenjat e ushtarëve të vetë. Kasa shumë rëndësi për udhëtësin dhe liderin me qenë me ndjenjat e njerëzve. Me qenë me ndjenjat e njerëzve. Se si ndjenjë njerëzit, kur kanë zulum. Fa la rëgmi min hezmi hi kana edabu huwa të edibu hu ka qenë për njerëzve me etik të lartë me edep të madhë. Wala u kana muhti e edhe nëse ka gabue, ka dit me ukti për gabimit të vetë. Ka qenë mujahidi njohur prej matëmdojve të muslimanve dhe atë kohë, i cili ka shiru shumë prej kalave, një ndër lufta që ka bëhe, quët lufta e Bedrës, një prej kalave e cila ka pas imni Shujuh, i cili vend i ka bëhe shumë zullum muslimanve në Irak, dhe ka marrë shumë prej shahidave të muslimanve, derisa e ka vendos me mençurin e vetë të rathon këtë vend, dhe në vitin 26, të hijrëti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka çliru këtë vend e cila ka qenë rrug e muslimanve për çlirimet mbrapa në Persi. E ka çliru këtë vend vet kuwatan dhe sabjen dhe ka marrë robreshat e mushrikve me gjus dhe ka marrë rob prej tyre plot dhe me fuqi e ka çliru këtë vend derisa e kanë dhënë gjizjen këto armiqtë të Allahut wa hum sagirun do të ketë të mposhtur. Dhe janë liruar muslimanët prej këtij problemi të madh. Po ashtu ka ardhur në luftat e muslimanve me Gazi se ky komandant i mençur i muslimanve në vitin 28 poshtë të hijrëtit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam njëri prej mbretërve të Persisë në atë vakt ka pas inat të madh derisa i ka lodh muslimanët me mujë e kanë rrethuar por sabri i Haram ibn Hayyanit ti komandanti të madh të muslimanve ka qenë më i madh sa etj derisa kanë ndejt në atë vend me mujë vëllazër mbi 6 muaj kanë ndejt i rathum, këj mbret, i persianve, deri sa vet është dorëzua dhe ka bo marveshën e muslimanve, nuk ka dash me hargju musliman, me luftu me ata, me shku shahida muslimant, e kanë bo marveshën deri sa ka ardhë ushtëria e Saad, i mjë bëbëkasit që ka qenë komandanti supremi muslimanve, edhe kanë qliruat vend. Pra në dy njarje të njohurat të muslimanve dhe tjera, ka qenë i njohur Haram, ibn Hayyan, radiallahu an, rahimehullah, Allah pas më shirua. Po ashtu, prej ngjarjeve interesante që ka ndodhur është vasieti që ka dhënë para vdekjes. Haram ibn Hayyan vëllazër, pas ka kaluar jetë të ibadetit dhe të zuhdit dhe pas ka ikë prej posteve. Dhe në shtatin e vdekjes i pas ka këshilluar muslimant dhe ka qenë prej atyre që ka lexuar fjalën Allahu xhallahu ala ku anfusakum wa ahlikum nara. Shpëtoni veten dhe familjen e juve. Andaj është interesuar shumë për familjen e vet dhe ka qenë i njohur me hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kullukum ra' çdo njëri prej juve është bari i kopesë vet. Dhe në shtatën e vdekjes i kanë thënë Haram ibn Hayyanit, sikur si transmeton Aun ibn Abi Shaddad, thotë kur i erdhi vdekja i tham o Haram na kashilloh. Na jap një vasiet, i tha ju kashilloj. Që fillimisht nëse kam ndonjë borxh të më paguni. Nga sa kishte frikë Allahu xhallahu ala, kështu ishin Allahu udhëzit e muslimanëve në atë kohë. Kam vdekë me borxh. Ka qenë komandant. Nësa toka e Irakit ka qenë prej tokave me ganimet më të madhë, por nuk ka qenë prej njerëzve që kanë lakmu ganimet, por gjitha këto sendi i kanë shpërndarë rrugën e Allahu subhanu wa ta'ala, derisa ka vdek me borç, andë i ka thonë sendin e parë që mës të kemë brenga, pagu më i borgjën e se mujni. I kanë thonë njerëzit nuk e kena qëllimin të kjo, kjo është se një sast, po në kashilla neve, ka thonë ju kashillaj, me fjallën Allahu subhanu wa ta'ala, ud'u ila sabili rabbike bil hikme, thirë në rrugën e zotit tanë, me urtësi, dhe me këshill të mirë, wa jadilhum billati hiya ahsan, dhe këshilloj njerëzit, polemizo me njerëzit në mënyrën më të mirë, inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili, zoti jot është ai i cili e din më së miri se kush devion nga rruga e Zotit, wa huwa a'lamu bil muhtadin, dhe zoti jot është ai i cili e din më së miri se kush është i udhëzuar, fa in aqabtum, edhe juve nëse ju vjen ndonjëherë me dënue, fa aqibu bimithla ma'uqibtum, dënoni një fesh sikur që kanë dënuar juve. Wala in sabartum nase bani durim fa lahu khairul lisabirin, kjo është më mirë për njerëzit durimtar. Wasbir wama sabruka illa billah, durosa durimi është vetëm për Allah. Wala tahzan alayhim masumrzit min dunya wala taku fi dayki mimma yamkurun, mos u ngushto nga kurthat që ti bën jo besimtar. Inna Allah ma alladhina ittaqu walladhina hum muhsinun, Allahu është me njerëzit që kanë frikë Allahut
dhe Allahu është me bëmirësit dhe ka ndruar jetën, ka dhënë shpirtin Allahut në këtë fjalë. Do dal para Allahu xhallahu ala duke i lexuar këtë fjalë të Allahu subhanahu wa taala surën An-Nahl, të cilat fjalë janë përmbledhëse o vëllazër, se si duhet besimtari mi këshillu njerëzit. Do të fillojmë me të butë. Do të fillojmë me argumente. Nëse duhet me polemik pak më të vështirë me njerëzit. Dhe nëse dënon do të më dënuë me çaj, sa të kanë dënuar njerëzit tyje. Dhe me bashabër rrugën e Allahut dhe mos më ngushtuo nga kurthat që ti bën njerëzit, a kështu janë njerëzit o vëllazër. Dhe përfund o vëllazër. Përfundoi jeta e këtij burri të madh, i cili ishte mësuesi Hasan al-Basriut dhe ka pas ndikim në zuhdin dhe në fjalë që i ka thonë Hasan al-Basri, tregon Hasan al-Basriu radhiyallahu an, në Basra mate Haram ibn Hayyan, do ku ka vdek Haram ibn Hayyan. Kibur i madh i muslimanëve, wa kana yawmun sa'ifun shadid, ka qenë ditë e nxehtë, ditë e verës, falamma nafadhu aydihum an qabrih, thot kur i largon njerëzit durt e veta nga mbulimi i vorit të tij, ja'at sahabatun tasir ardh një re e vogël se kur vorri nuk na lagi asnjoni prej neve, nuk na lagi asnjoni prej neve, e lagi tha vetëm vorrin e Haram ibn Hayyanit. Keramat prej Allahut subhanahu wa taala në ditën e vdekjes së Haram ibn Hayyan, falam takun atwala minhu wala aqsara, thot nuk ishte as më gjat as më gjan, wa rashathu hatta rawathu, thot dha ka ujit mir kjo, thumma sarafat, pastaj ka ec dhe katadia, thot nxonsi vet umtira qabru Haram ibn Hayyan karashin bi dhorin e Haram ibn Hayyanit, wa anbat al ashb, dhe për një kohë të shkurt ka dal bari dhe barishte mbi dhorin e tij. Kështu në këtë mënyrë, thot kur ka vdek Haram ibn Hayyani, janë mërzit musliman dhe e kanë vërejt se e kanë hup një musliman të madh. Një burë i cili pas ka qenë i përzgjedhuri i Omar ibn Khattabit, elusim Allahu subhanahu wa taala që Allahu xhallahu ta rinjall me këto burrash, elusim Allahu xhallahu që Allahu subhanahu wa taala të sjell burra besnik sikur Haram ibn Hayyani zahid dhe ibadatçi, elusim Allahu xhallahu që Allahu të na takon me pejgambert, me shahidë, me njerëz të mirë, etë na mundson Allahu me nga dora e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam yapire pas të cilës mund nuk do të ketë eshtje, edhe elusim Allahu xhallahu që Allahu subhanahu wa taala të na mundson me shikun ftirën e tij të ndershme. وصلى الله على نبينا محمد واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.